Çfarë po ndodh në aeroportin e Rinasit? Shtyhen disa fluturime dhe pezullohen të tjerat. Dyshohet për disa fluturime në aeroportin e Rinasit janë pezulluar ditën e sotme, ndërkohë disa të tjera duket se janë shtyr. Mësohet se një situatë e tillë vijon prej afër një ore dhe siç shihet në foto, 4 prej fluturimeve janë shtyr për më vonë. Ndërkohë të tjerat, pavarësisht se tabela tregon që janë në procesin e check-in, mësohet se dhe ato janë të ndëprera. Nga informacionet, bëhet me dije se dyshohet për një sulm kibernetik. Burimet bëjnë të ditur se pilotët e avionëve kanë vështirësi në komunikimin e tyre me kullën e kontrollit. Si ju duket një ngjarje e tillë? Lini komentin tuaj më poshtë.